Demokracia në rrezik, kur të trokasë polici tek dera, do të jetë shumë vonë. Nga Ylli Manjani. Kalimi I dhunshëm në kuvendin e shumicës jarrës është puç I rënd kushtetus. Nga më të rëndat që mund t'i ndodh një shteti antar I Këshillit e Europës dhe NATO-s. Ligje e personalizuara dhe që fshehin përgjegjësinë penale të zyrtarëve të qeverisë dhe të bashkisë nuk bën asnjë republikë demokratike, asnjë. Ligje që japin punë, prona dhe para publike pa tender, gjithashtu nuk bën asnjë vend normal I NATO-s dhe I Këshillit të Europës. Kjo praktikë është një mall turk që duhet të hidhet në plera. Qeveria shkriu gjykatën kushtetuese, por nuk besoi të ketë ngrirë popullin e vet. Kjo nuk është një çështje politikës, nuk është çështje pozite dhe opozite, nuk është as çështje një godine apo e teatrit. Jo. Është çështje popullit shqiptar, e pasurisë së tij. Është çështje demokracisë, e demokracisë. Me një ligj të tillë mund t'i merret prona, liria dhe të drejtat çdo kujt. I merret me shumicën e votave jariste pa një proces rregullt ligjor. Kujdes, nuk ka ç'të ndodhmë. Kur të trokas polici tek dera do të jetë shumë vonë. Nëse ende e duam lirinë dhe demokracinë, është momenti të ndalet ai ligj.